Atmosfera festive e 28 nëntorit, ditës së flamurit, ndihet edhe në Kosovë. Gjatë homazheve në Prekaz, presidenti Vjosa Osmani uroi të gjithë shqiptarët për pavarësinë, ndërsa theksoi se kjo datë lidhet edhe me ngjarje të tjera të rëndësishme për qytetarët e Kosovës. Sot e fillojmë këtë ditë historike duke nderuar një figurë dhe një familje po aq historike sa edhe vet flamuri kuqezi, familjen Jashari, njëkohësisht duke shënuar ditëlindjen e komandantit legjendar Adem Jashari dhe daljen e parë publike të ushtrisë sonë çlirimtare me 28 nëntor 97. Është pikrisht flamuri kuqezi dhe data 28 nëntor, që është ditë që na kujton secilit prej nesh çmimin e lirisë, çmimin e lartë të lirisë, por njëkohësisht edhe sakrificat që janë bërë për shekujin në mënyrë që të gjithë të jetojmë të lirë. Në homazhe në kompleksin memorial në Prekaz, së bashku me Osmanin, ishte edhe kryetari i kuvendit Glauk Konjufca. 28 nëntori në Kosovë gjithmonë fillon në Prekaz, këtu ku ka ndodhur sakrifica më e lartë e popullit Kosovës për liri, dhe këtu ku është ngjizur lufta e lavdishme e UÇK-s. Po ashtu kjo datë është edhe dalja publike e ushtrisë sonë çlirimtare, e po ashtu në të njëjtën kohë edhe ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari. Nëntorët do të festohen gjithmonë, uroj që ne vetë na gjejnë gjithnjë më të bashkuar e gjithnjë më të fortë. Qytetet në mbar Kosovën janë zbukuruar me flamurit kombëtar me rastin e 28 nëntorit, shpalljes së pavarësisë. Ndërkohë, institucionet në Prishtinë kanë organizuar aktivitete të ndryshme për këtë datë të shënuar.